Ne jemi pro ndërtimit të xhamis, me gjitha mangësit e lokacionit, ne kemi pranuar të konkurrojmë edhe në atë lokacion, dhe kemi konkurruar me projektet tona, edhe unë edhe kolegët e mi, edhe shumë kolegë tjerë nga Perëndimi, dhe tani shpresa ka qenë dhe mendoj që duhet të jetë ende, që të përzgjidhet nga ato projekte një projekt fitus, i cili reflekton identitetin original të arkitekturës bashkohore të Kosovës. Kjo është më rëndësi. Ju nuk pajtoni, po ka një përzgjedhje të një projekti? Unë mendoj që Bashkia Islame e Kosovës ka hapësirë ende, pavarësisht vullnetit të donatorit, që nga ato projekte që janë prezentuar në ekspozitën e Bashkisë Islame të Kosovës, që është zhvilluar, ku ka qenë edhe Myftiu Naim Tërnava dhe Zotriu Amet dhe gjithë përfaqësuesit tjerë të Bashkisë Islame dhe të institucioneve, të përzgjidhet një projekt të cili i përmbush së pari kriteret e vetë detyrës projektuese të shpallur nga Bashkia Islame e Kosovës. Unë para se me projekti përzgjedhur nuk i ka unë mendoj që jo, për arsye se unë kam para se marr këtë debat, kam rilezuar edhe një herë pjesë të detyrës projektuese, pjesë kryesore që kanë bënë edhe me kriteret, po edhe me frymën që ka dëshiruar Bashkia Islame ta realizoj ose ta shpall fituesin e këtij projekti. Vetë krye imami ose kryetari Bashkisë Islame të Kosovës në fjalën e tij hyrëse në detyrën projektuese thotë që projekti xhamis duhet të dëshmojë kontinuitetin e traditës së islamit në Kosovë, por njëtën kohë thotë që objekti apo projekti duhet të jetë edhe të mbijetojë kohës. Dhe njëtën kohë thotë aty saktësisht të jetë projekt bashkohor. Është contemporary. Është brenda parathonjes. Po ashtu, në kriteret e konkursit, kriteret vlerësuese, është një element të kriteri arkitektonik, ku thuhet që projekti duhet të ketë originalitet arkitektonik. Çka nuk kupton kjo? Projekti nuk guxon asnjë rast të jetë kopjim i një projekti tjetër të shekujve të kaluar, për arsye se ky është kriter i detyrës projektuese. Dhe ky përzgjedhuri është